Qabja, shtëpia e Allahut. Sipas asaj që ka dëgjuar Umi Safie binti Shejbe, El Eslemie ka treguar. E pyeta Othmanin, ç'të tha i dërguari i Allahut kur të thiri? Othman ibn Talha tregoi se i dërguari i Allahut i ka thënë: Kam haruar të them që ti heqësh dy brirët që pash në brendësinë e Qabës, të ngelur nga periudha e paganizmit. Hiqini ato, sepse në Qabë nuk duhet të mbetet gjësend që ti preokupoj njerëzit gjatë faljes së namazit. Amr ibn Saidit, i cili po përgatitet të dërgonte ushtar në Mekë, Ebu Shurehi i pati thënë: O komandant, më lejo të të tregoj një fjalë të pejgamberit paqja qoftë mbi të që e kam dëgjuar me veshët e mi, e kam mësuar përmendësh dhe e kam parë me sytë e mi të dërguarin e Allahut paqja qoftë mbi të, ta thot një ditë pas çlirimit të Mekës. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të së pari lavdëroi dhe falenderoi Allahun madhëriplot. Pastaj urdhëroi kështu: Mekën nuk e bën haram të respektuar të paprekshme njerëzit, por Allahu. Për atë që e beson Allahun dhe botën tjetër, nuk është e lejuar, halal, të derdh gjak aty dhe të pres drujt. Tregon Abdullah ibn Amri, e pash të dërguarin e Allahut paqja qoftë mbi të duke bërë tavaf. Ai thoshte: O Qabe, sa e bukur je edhe sa aromë të mirë mban, sa madhështore dhe sa e respektuar je. Ibrahimi ishte martuar me Haxherën. Prej këtij çifti kishte lindur një djalë të cilin e kishin quajtur Ismail. Ibrahimi e mori Haxherën dhe birin e tij Ismailin dhe i solli në Mekë, duke i vendosur nën hijen e një druri të madh që gjendej pak më lart vendit ku sot ndodhet Qabja dhe pusi i Zemzemit. Në ato kohra, për shkak të mungesës së ujit, askush nuk jetonte në atë vend. Haxherja e lën aty vetëm me një trast me hurma, me një calik uji dhe me një foshnjë ende në gji, i bëri zë Ibrahimit, i cili u largua prej tyre. O Ibrahim, ku po shkon e po na braktis në një lugin ku nuk ka as njeri e as gjë gjallë? Haxherja vazhdoi t'i përsëriste këto fjalë, por Ibrahimi nuk u kthye t'i përgjigjej. Ma në fund, Haxherja e pyeti: A thua vallë Allahu të ka urdhëruar të veprosh kështu? Kësaj pyetje Ibrahimi ju përgjigj: Po, Allahu më ka urdhëruar. Kjo përgjigje e bindi Haxherën, e cila tha: Atëhere Allahu nuk do të lejoj që të çfarosemi. Dhe u kthye pranë foshnjës. Ibrahimi u nda nga Haxherja dhe Ismaili e u largua prej tyre aq sa nuk mund të shihej më me sy. Kur arriti në vendin e quajtur Senije, e ktheu fytyrën drejt pikës ku sot gjendet Qabeja, i ngriti duart dhe bëri këtë dua: Zoti im, i kam vendosur disa nga pasardhësit e mi në një lugin të pafryqme, pranë shtëpisë tënde të shenjtë që të falin namazin. Prandaj tërhiqi prej tyre zemrat e një pjesë prej njerëzve dhe jepu atyre nga frytet e mbase të falenderojnë. Me kalimin e kohës, Haxherja bashkë me birin e saj Ismailin e harxhuan ujin e calikëve. Nga nevoja për ujë, Haxherja filloi të kërkonte duke vrapuar e dëshpëruar mes dy kodrave, Safa dhe Merve, që më vonë do të cilësoheshin si shenja të Allahut, simbolet e tij mbi faqen e dheut. U ngjit në kodrën Safa, pastaj u kthye në drejtim të luginës dhe me shpresën se mos shikte njerëz, e hodhi vështrimin drejt horizonteve, por s'mundi të shihte askënd. Atëherë zbriti nga kodra Safa. Eci me nxitim dhe droi duke e kapur fustanin që të mos i ngatrohej nëpër këmbë, e kaloi luginën dhe u ngjit në kodrën Merve. Edhe aty qëndroi pak dhe pa se mos shihte ndokënd, por askënd nuk pa. Në këtë mënyrë, mes kodrave Safa dhe Merve,
Haxheria shkoi dhe erdhi 7 herë, duke u rropatur për të gjetur ujë. Haxheria dëgjoi një zë, ja vuri veshin zërit dhe tha: "Na bëre ta dëgjojmë zërin tënd. Nëse mund të na ndihmosh, na ndihmo." Në atë çast, aty ku gjendej uji i Zemzemit, u shfaq një ëngjëll i cili po gërmonte tokën me themra ose me krahët e tij. Më në fund u doli uji. Haxheria piu nga uji i Zemzemit dhe i dha edhe të birit Ismailit. Më një anë me grushtet e mbushte enën me ujë, më anën tjetër gërmonte një grop që uji të mos shkonte kot. Duke parë këtë, engjëlli i tha Haxherit: "Mos u friksoni nga zhdukja. Ja, këtu është shtëpia e Allahut. Atë do ta ndërtoj ky fëmijë me baban e tij. Allahu nuk e shkatron familjen e Ibrahimit." Islami nëpërmjet haditheve 2. Qabja, shtëpia e Allahut. Nga ai moment kaluan vite. Ismaili u rit dhe u martua me një vajzë nga fisi i Xhurhum. Kur erdhi Ibrahimi t'i vizitonte, Ismaili nuk ishte në shtëpi. Ibrahimin e priti bashkëshortja e Ismailit, të cilën e pyeti se ku ishte i biri dhe ç'hanin e ç'pinin. Ajo i tha se Ismaili kishte dalë për gjuhë e tij dhe se hanin mish e pinin ujë nga burimi i Zemzemit. Atëherë Ibrahimi u lut kështu: "O Zoti im, begatoju ushqimin dhe ujin." Pejgamberi paqja qoftë mbi të, duke aluduar për këtë lutje, ka thënë se për shkak të duas së Ibrahimit, ushqimet dhe pijet e Mekës janë gjithnjë të bollshme. Me që nuk mundi të takonte të birin i cili kishte dalë për gjuhë e tij, Ibrahimi u kthye prap. Kur erdhi herën e dytë, e gjeti Ismailin në pjesën e pasme të pusit Zemzem, duke riparuar shigjetat. Atëherë ju drejtua Ismailit me këto fjalë: "O Ismail, Zoti yt më ka urdhëruar të ndërtoj një shtëpi për hir të tij." Ismaili ju përgjigj: "Në qoftë ashtu, atëherë zbatoje urdhrin e Zotit tënd." "Por Allahu më ka urdhëruar që në këtë punë të më ndihmosh edhe ti," i tha Ibrahimi. "Në qoftë ashtu, do të ndihmoj," ju përgjigj Ismaili. Ibrahimi bëri me shenjë drejt një vendi të ngritur dhe tha: "Ja, Allahu më ka urdhëruar të ndërtoj një shtëpi pikërisht këtu," sepse Zoti i tij ja kishte treguar vendin e Qabes. Babë e bir hodhën themelin e Bejtullahut dhe filluan t'ja ngrinin murin pikërisht aty ku u kishte treguar Allahu madhëri plot. Ismaili sillte gur, kurse Ibrahimi ndërtonte murin. Kur muret u lartësuan mjaft, Ismaili solli gurin që gjendet në Mekamul Ibrahim. Ibrahimi, duke e përdorur si shkallë atë, vazhdoi me ndërtimin e murit. Gjatë punës babë e bir bënin edhe lutje të ndryshme. Në Kuranin fisnik, ndërtimi i Qabes dhe lutjet e bëra gjatë ndërtimit të saj tregohen kështu: Kur Ibrahimi dhe Ismaili ngritën themelet e Qabes, u lutën: "Zoti ynë, pranoje prej nesh këtë vepër. Vërtet, ti dëgjon dhe di gjithçka. Allahu i madhërisëm, i cili i Qaben, domethënë shtëpinë e shenjtë, Bejtul Haram, e ka bërë shkak që njerëzit të mund të vazhdojnë jetën e kësaj bote dhe atë fetare, nëpërmjet ajeteve kuranore, ka vënë në dukje pozitën e privilegjuar të këtij vendi. E pse të mos i dënojë Allahu kur ata e pengojnë vizitën në shtëpinë e shenjtë Qabe, edhe pse nuk janë kujdestar të saj? Kujdestar të saj janë vetëm ata që i friksohen Allahut, por shumica e tyre nuk e din. Krahas kësaj, në ajetet kuranore dhe në hadithet e pejgamberit paqja qoftë mbi të, theksohet se Meka është shpallur e paprekshme, haram, nga Allahu madhëri plote, jo nga njerëzit, se askujt që i beson Allahut dhe botës tjetër nuk i lejohet të derdhë gjak në atë zonë. Madje përderisa i dhujtarët nuk sulmojnë të parët, edhe lufta aty nuk lejohet. Krijuesi ynë i madhërisëm, shtëpinë të cilit urdhëroi Ibrahimi dhe Ismaili ta ndërtonin,
ja dedikoi vetes duke cilësuar atë si Beiti, domethënë shtëpia ime. Madje ka dhënë garanci se janë të sigurt edhe ata që strehohen aty në gjendje lufte. Me këto privilegje, Kabeja është bërë shkak që edhe qytetin në cilin gjendet ajo të pranohet si i privilegjuar. Ebu Shurejhi, duke dashur t'i tërhiqte vrejtjen Amr ibn Saidit, i cili po përgatitet të dërgonte trupa drejt Mekës, i tha kështu: O komandant, më lejo të tregoj një fjalë të pejgamberit, paqja qoftë mbi të, që e kam dëgjuar me veshët e mi, e kam mësuar përmendësh dhe e kam parë me sytë e mi të dërguarin e Allahut, paqja qoftë mbi të, ta thot një ditë pas çlirimit të Mekës. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, së pari lavdëroi dhe falenderoi Allahun madhëriplot. Pastaj i urdhëroi kështu: Mekën nuk e kanë bërë haram të respektuar të paprekshme njerëzit, por Allah. Për atë që e beson Allahun dhe botën tjetër, nuk është e lejuar halal të derdh gjak aty dhe të pres drujt. Kabeja, si faltore e parë në faqen e dheut për njerëzimin, nga Allahu madhëriplot ofrohet si burim udhëzimi dhe bekimi. Me fjalët: bëjeni vend faljeje vend qëndrimin e Ibrahimit, vazhdohet tradita e Ibrahimit, ndërsa me ajetin dhe vizita për haxh e kësaj faltoreje është detyrë për çdo që ka mundësi ta përballojë rrugën. Vihet në dukje rëndësia e Ka'bes. Pastaj me ajetin në vijim konfirmohet kjo pozitë historike e Ka'bes dhe kërkohet që nëpërmjet umetit islam të vazhdohet deri në ditën e Kiametit. Pastaj haxhinjt le të pastrojnë trupin, le t'i kryejnë zotimet e tyre dhe le t'i vinë rrotull shtëpisë lashtë. Gjithashtu, në Kuranin fisnik theksohet edhe rëndësia e shërbimeve në Ka'be nëpërmjet këtij ajeti: dhe pastroje shtëpinë time nga idhujtaria, për ata që vinë rrotull saj në shenjë adhurimi, dhe për ata që rrinë në këmbë, përkulen dhe bien në sejdë duke u falur. Pozita dhe vlera e Ka'bes reflektohet edhe në emrat me të cilët është emërtuar. Për shembull, disa prej tyre janë Kabetul Muazzam, Bejtullah, Bejtul Atik, Bejtul Haram, e tjerë. Kabeja, e cila gëzon një vend shumë të veçantë në mesin e muslimanëve, edhe gjatë periudhës së ignorancës u siguronte privilegje të ndryshme fiseve që shërbenin aty. Kurejshët, të cilët kryenin shërbimet e Ka'bes, qoftë në jetën tregtare, qoftë në udhëtimet që bënin në vende të ndryshme, përfitonin favore dhe privilegje të ndryshme. Allahu madhëriplot, duke aluduar në këtë përkujdesje të tyre, i fton kurejshët në adhurim. Për mbrojtjen që gëzon kurejshi, për mbrojtjen që gëzojnë në udhëtimet e dimrit e të verës, le ta adhurojnë Zotin e kësaj shtëpie, Ka'bes, i cili i ushqen ata në ditë urie dhe i siguron në ditë frike. Mbajtja nën kontroll e Mekës nga ana e kurejshve dhe epërsia që ata kishin fituar në saj të shërbimit në Ka'be, kundrejt njerëzve të ignorancës të cilët bënin tavaf rreth Ka'bes të zhveshur lakuriq, u kishte siguruar atyre privilegjin e rrotullimit rreth Ka'bes të veshur me tesha, si dhe të drejtën që t'i jepnin në rroba për të mbuluar gjatë tavafit kujdo që e shihnin të përshtatshme. Ata që i din favoret dhe privilegjet e kurejshve në periudhën e ignorancës, qoftë në rafshin ndërkombëtar, qoftë në raportet mes fisëve arabe, do ta kenë shumë të lehtë për ta kuptuar surën Kurejsh. Shërbimet ndaj Ka'bes që kanë zënë fill bashkë me urdhrin që u është dhënë Ibrahimit dhe Ismailit: pastrojeni shtëpinë time, Ka'ben, për ata që e vizitojnë. Në kohën e stërgjyshit pejgamberit, paqja qoftë mbi të, Kusaj ibn Kilabit,
u ka kaluar Kurejshve. Kusaj, i cili nxori nga Meka fisin Huza, mblodhi në përgjegjësinë e fisit Kurejsh të gjitha shërbimet që nënkuptonin respekt, nder dhe privilegj, siç ishin plotësimi i nevojave për ujë të haxhinjve, interesimi për mbulesën e Qabës, mbajtja dhe ruajtja e çelësave të saj, mirëmbajtja dhe riparimi i Qabës, si dhe furnizimi me ushqim i haxhinjve të varfër. Në Kuranin fisnik theksohet qartë se Qabja është faltoria e parë për njerëzimin, prandaj sipas disa transmetimeve thuhet se atë për herë të parë ka ndërtuar Ademi ose biri i tij Shiti. Gjatë historisë, muret e Qabës disa herë janë rënuar, madje ndonjëherë për shkak të fatkeqësive natyrore si përmbytjet janë shkatëruar plotësisht. Për këtë arsye, Qabeja në periudha të ndryshme ndonjëherë është rindërtuar prej themeli dhe ndonjëherë në të janë bërë riparime të pjesshme. Për shembull, ndërtimi i Qabës nga fisi Kurejsh, iniciativë në të cilën pejgamberi paqja qoftë mbi të bashkë me xhaxhain e tij Abbasin morën pjesë aktive, ka ndodhur në vitin 605 sipas kalendarit gregorian. Nga shkëndijet që ranë nga temjani që gjendej në Qabe, mori flak mbulesa e saj, kështu që nga zjarri i përhapur, Qabja u dëmtua në atë masa u bëhet detyrueshme të riparohej. Nga ana tjetër, Duvejku, robi i liruar i bijve të Mulejh ibn Amrit nga fisi Uza, kishte vjedhur arin dhe xhevaire të ndryshme të ngelura që nga koha e Ibrahimit, të groposura brenda Qabës, prandaj Kurejshët, duke e riparuar Qabën, dëshironin që pjesën e sipërme ta mbulonin me tavan. Në këtë kohë, kur Kurejshët planifikonin ta riparonin Qabën, ndodhi një aksident. Një anije në pronësi të një tregtari bizantin që barte materiale ndërtimi, për shkak të stuhisë së fuqishme u shty drejt limanit Shuaibe të Mekës dhe duke u përplasur me brigjet u bë copë çik. Kur morën lajmin e përplasjes dhe coptimit të anijes, Velid ibn Mugire mori një shok me vete dhe shkoi në vendin e aksidentit ku bleu dërrasat e anijes. Kurejshët, të cilët gjetën material të gatshëm, u morën vesh që ta shemnin e ta rindërtonin Qabën, si dhe t'i bënin një çati me dërrasat e blera.